Përshëndetje ju, sot do ju tregoj akauntin tim, me qënë se më keni kohë që më keni kërkuar dhe më thënë që të më tregoni akauntin, që t'ju tregoj akauntin, se qa po them se mora vesh. Që t'ju tregoj akauntin, sot do e fillojmë duke i treguar armët, kështu që kush më kuptoi, le të vi të shohë video. Okej, sot do ju tregoj këtë riflen, rifle, si anglisht i zohet kjo. E kuptuat idenë, me katranjishe, është ky i Narutos. Është ky tjetri që kemi pas marrë tek ajo e heroikut, nuk e di është me aty, sepse unë e kam marrë, nuk më del më. Janë këto tjerët, ky i vjetri, janë ky, është ky tjetri këtu, ky e shile, se ja kam pas përdorur këtë se s'kisha tjetër. Okej, këta i pak, këta janë kot, këto këti nuk është si ju hynë në punë. Këtu kemi akën, është kjo e dragojt, është kjo e inkubatorit, këta ja kam pas shumë qejf, por që nuk është se kap shumë. Kjo bluja prapë inkubatorit, janë këto tjerat, është kjo e zjarrit, kjo me fluska, kjo e dëborës, kjo ka qenë shumë e mirë në fillim, këtë keni pas përdorur gjithë ju të vjetrit, në qofse e dini. Në qofse e dini, si se dini, tani kemi, prej të bëjmë çike equip. Tani kemi Scarin këtu, që është arma ime e preferuar. Është kjo Evos, është kjo Golden Strike, është dhe Ultimate Titan. Kjo është i preferuari im, e kam shumë qejf si armë. Këto tjerat pastaj nuk është se kanë rëndësi, sepse unë si vendos në njëherë equip, kështu që kemi Grozan, është kjo tjetra e librit dhe kjo ka qenë shumë e mirë. Por që është kjo Max tani nuk është se na hyn në punë, edhe kjo është shumë e vjetër. Famasi, unë nuk luaj me Famas, nuk është se, do të thënë kur luaj me Famas kap shumë, por që nuk është se më pëlqen të luaj me Famas. Mos ma vini re se po flas si e lodhur, sepse jam e lodhur nga puna. X me teta është kjo Max, është të tjera këtej që nuk i përdorim. Këtë kam pas përdorur më përpara, unë këtë këtu. Kjo është shumë e mirë. Akoma kap me këtë. Është A94, kam këtë Ivoganin dhe këtë inkubadorin. Tani se di kush për këtyre dyjave është më mirë, më tregoni në komente. Është kjo tjetra, kjo është ku dëgjon, s'është e bukur. Kjo tjetra ka qenë shumë e mirë dikur. Por që A94 u prish pas lojës, nuk e di pse e prishën këto. Është kjo OG-ja, ka shumë të bukur këtë intron me dhelpër. Por që nuk është se kap shumë kjo, është më mirë kjo tjetra. Kjo këtu është më e mirë. E këto tjerat këtej nuk është se na interesojnë, kështu që para falin, unë këtej kam pas thënë para fjala, më ngatrohesha gjithmonë. Janë këto tjerat këtej edhe këto nuk është se ju duhen. Është kjo Kingfish.